Do thonë, ki bu shpi, ki ble trull, të shi cigare. Këtë në më ndeshtë. Që të kjesh vëllënet për punë s'kofta. Që sa punën me... 33 vjetë. Që 33 vjetë që cigare. Po besej që qdo punë ndershme, ja vlenë më punua. Që 33 vjetë, dhe, atë kam mërzit kjo punë? Jo, jo, kam vëllënet, sa kam problem. Në kanë që dhe shtë pazori me masë që bu me në ditës. Për vetëri, diska në shtanë në 300 shë për e ditë. Në dite? Po. Elu, jo, ja. Ti shë cigare? Po. Në që të ftaft? Po. A pe ki ftaft? Jo, më reqëmanë. Që të kjesh vëllënet për punë s'kofta. Që sa punën me... 33 vjetë. Që 33 vjetë që cigare? Po. Tregom sa ja vlenë me shitë cigare apo lokalin apo qytet rrugëve? Po besej që qdo punë ndershme ja vlenë më punua. Me qatë dhe se punësh. Po me cigare ka pas vetë të maherët. Ta është nuk është aja që konë, se publik kanë migruaj ashtë. Do kanë shku në Prishtinë, do qështë. A ka rasë përshaj mëllë që himë një lokal me shitë cigare dhe të nënqmujnë? Ja, ja, ka pas, nuk ka pas. Falë ndetë për më shtremirë. Ja, për muaj, muaj së vjesë s'ka ndohë kërë. Mirë, këm kalu me gjithë. Bili, këm edhe shëqni shumë ma shumë, dhe më thonë që më respektojnë në qështë të tonë. Të regom, që 33 vjetë, dhe, atë kam mërzit kjo punë? Jo, jo, kam vëllet, se kam problem. Sa orë ndite punën? Zakën është 50 dhe, 10. Dë motorë? Dë motorë. Pa lëdhëm ka pak, po jo. Ka pak? Ka më vëllënë, përso kom se pasim për. Jo, Lirita, më lu. I ri 50. I ri 50, mashallah, ishë ola dhe shumë vjetë jera. Të regam, a ke më nërë me punu në i pun tjetër, apo në qëto për garima? Po, jam të punu në tjetër pun, po masë orari, ta është që në djelë dhe dalë njëna. Dhe më thune, punu në i pun tjetër? Po, ta është që dy vjetë jam të punu. Që e të punu? Punëtor teknik jam. Punëtor teknik. Vjen mirë, dhe më thune, kur ki vi kesh të në ditë, dalë që cigare. Edhe plus masë orari. Edhe masë orari? Së ndale shesh? Ja, asë që këmë po. Këti, këmë për shkolla, për fakulteta, mirë është. Gjema aki? Po, një djolli tri vojza. Një djolli, sa vedi ka djolli? Djolli 18. Apo në ndishka djolli? Jo është në fakultet. Fakultet është? Fakultet. Njerë përgjit që e djolli mirë për shkollet? Fakultet, fakultet mjekësis është. Fakultet mjekësis. Në më thonë, dhe i para se me ponu këtë punën qeter, i ki shkullu fëmi të shi cigare? Po, gjitha i kom rri me shpi, me trull, me krejt i kom me cigare. Në më thonë, ki bu shpi, ki ble trull, shi cigare? Krejt me ndesht është. Qa që është punë që ka porët po është në pasë? Ka posë, ka posë, ka posë. Pse ka posë tash s'ka të regonë? Po fitimi ku nëjë mirë dhe qërkullimi ku nëjë madhë. Shama, a më të shumë të regu, sa ki bu pazorë, masë shumë të imenë në ditës? Nuk është punë pazorë, për është punë fitimi. Për shumë në shtekë cigare, për barë t'i kalonë 2 euro. Për shumë në këshitë dhe të shtekë, a i ke morë 20 euro. Ke posë dhe bakshisha, dykush 22, 23, ke mujtë me mri për një ditë. Kem fitu me numra për para, kem punu me mbushje, të në kon. Në kanë cilë është pazori me masë që ku me analitës. Po ta shë, dy qa më tonë t'y bëndi. Para, në atë kohën kërë në fitim madhë. Po në përvetëri, diska në ashtë në 300 shë për e ditë. Në dite? Po. Po kumë përsham 20%, ta shë lëgarit e soke mujtë me fitua. Sa të fitim përsham më një shtekë cigare? Ja, ta shë, s'ka dhe një eure, kem një eure gjysë ma shumë të. Një eure gjysë, fitim një shtekë cigare. Me tup në i pa ma mirë me lonë, se me lonë, se e porsi po dhe më lonë mua. Për qëtë sënë e le? Po, për qëtë. Zotit Rujt, kalë mirë. A, dhe për shëndet, kalë shë mirë të në shumë. Jemi në bisedim për me bo piste matë madhë të garash, që do e këthen turizmi në Kosovë, sytë nga në joha 5 cilir janë, një vishë minuar të historike, po edhe cilir janë, e do e bëjmë piste matë madhë në Kosovë, në që se ata është të pranojnë ma në fundë. Ata kanë thonë, po, jemi gatshëm për të ndihmuar, po, sa e pranojnë, ma në fund nuk i dihet kur, po ata kanë thonë, jemi gatshëm dhe zgjedhim bashkë nivel territor të Kosovës, se bashku në një bisedim, edhe bëjmë pistë më të madhe në Europë. Nürburgringu është një, edhe më Nürburgringu është më e madhja, edhe më rrezikshme. Ne do të bëjmë më të madhe, më të rrezikshme edhe njëherë. Vend më të rrezikshëm. Dhe qëllimi im për me pru makinën, për me pru fabrikën e montimit Lavrushnik, a e dini cëdhe është? Qëllimi me është, se të këshumë pru të ashtë makinën në fabrikën tonë, a guptani, ati nga ona ju, këte ka ona ju kështu në Prishtinë, në ko kur fanë mbaj kështu në mënyrë racionale, është tjeshtë në dy të arit e CO2-sh. Vinë njështë ma pango të ju, vërrinë vend vetin, ku kanë qëtë me nejtë, po edhe nuk është shpenzime në kohë në kohën dytë ajrit, pa më vazhësit nga levizim, po levizim ma pak. Se me të thonë drejtën këtë drejtën i cakë, po vinë këtu me punu. Këta dhe pranojme. Po jam të mundu njështë që ndërë njështës mja fu të vendi vetë, se kanë, ato nuk vinë këtu me punu, po për qefë,
Po i mungon fshati. Mbi shtëpisë time kalon aeroplani, avioni. Ku kalon avioni share, në shumë markën, çdo turist e shef direkt markën tonë. Se nuk ka çare avioni për mba këthesën e parë, mu këthy slatin, më ra poshtë slatin, pa e ra për mbi ne. Se te kësha bërë shumë ato poshtë, nuk këshim parë se shorë drejtë. E kur këthejet avionin në ndjavë, kështo, e shef poshtë, këtë pasajerët e shumë poshtë arrenë. Ose më dësitë që tjetë bajtës, ose djatës. Se me fluturu drejtë, më një rajtë vjejrore, avionin nuk është shef. Ta kësha prua ndjejt poshtë, ajo, ishtë thuj këthejsa, nuk është se këshim parë. E kështo që di që kur këthejet, e shofin poshtë nështë. Kështo që nga ka falë zëti me banki pu me quë dhe në fund, dhe me adhonë në transmitim social njerëzve, edhe me ndryshu këtë sistemin turistik të Kosovës dhe ekonomik të Kosovës dhe financiari të Kosovës. Ju që jeni gazetar, e keni firmën ju, nëse do keni ma shumë punë, fi ma shumë njerëz të jashtë. Ata ai që ka restoran, ka ma shumë punë. Si do që tje, çdo branshë, çdo kategori biznisit, ka me pas ma shumë punë. Se ka ma shumë turizm, ka ma shumë kime shumë njerëz. E kjo është qëllimin, me rriturizmin, edukatën, me shkollimin. E ideja ime është të bëhet nesër edhe një shkollë publike kur shkojnë shqiptarët tonë më mësu si në dizajnin makines, industrial dizajna, ose si textil dizajnat makinerisë, gjithë industri makinerisë dhe ingjineri makinerisë. Mund shkollë publike, jo private. Qëka është qëllimi që është ma në fund shtetit dhe të okej, në regullë. E ke bo makine poshtarë, perfekt, qëllimi, check, i kryu. E ke bo piste, perfekt, qatë mungën? E du shkollën, që e më tërësën, e ke bajë shkollën, di që nejse bërë shkolla, e ke qëta që dojnë makinën, janë entuziasë për këtë punë, e mësujnë një drejtim që dojnë me të vërtej. Jo vetë makinerisë, po edhe një ingjineri. Si do tjetë, ingjineri dizajnit, industrial dizajnit, tekstil industrial dizajn, makinerisë automotiv, dhe mekanik ingjineri dizajnë. Se na mund prodhujmë dhejnë 5 makina në vitë, në Itali. Amo 5 makina të sigurta, të kryora, në mënyrë perfekte. Gatshme. Po, tashti kem kërkesa prej Zvicrës shumë. Kem kërkesa shumë prej në gjitho dhe qytetë, ose gjitho dhe klienti. Tashti në sonë e kumë limituar makina prej 27-50. Thamë, okej, okay, atin qa e bëm një seri ndryshëm. Pak ndryshëm njësa gjana në mënyrë aerodinamike, edhe mënyrë fizike ndoshta të fillnëv, ndoshta drita, ndoshta spoileri, ndoshta spoileri fizik, si do që tjetë. E tani, ato dhe njërë, okej, okay, na vimë ma shumë kapacitet. Kapaciteti është punëtoris. Kapaciteti punëtoris rritet atë kumëtim se në mund të bëjmë atje, po cili im thash se është objektivit targeti im është që të bëjmë to. E për të bërë këto, duhet që më hinë të mënyrë progresive ose ka mundësi direkt dinamike, në mënyrë që 100, 200, 500 njerëz do të më shkullu mënyrë paralele gjatë prodhimit në Itali. Në mënyrë që na e hapëm një shpallë, jemi kërkes 200 më punë të urtëri, prej moshës 20 dhe në 30 vjeqarë, se mash në 35 vjeqarë, mashën nuk marëm, se është kapacitetin intelektual është ndryshe, i marë më shumë të arteri, i qojmë i shkollojmë në Itali, edhe ato tani shkollimi vazhdojmë si do që tjetë tani për shdo punë që njëve nga duhet. Që ta tani janë dojenë që selektuar, 5 veta për design, 5 veta për tekstil, 5 veta për mundim, a kupto, janë, apo tani natën ato përshgjedhën njështë selektuar për shdo kategorit punës makines, mundim, prodhim. Ato mund shkërë 20 milioni. 20 milioni, 30, komë nëse dush me bëmë njërë automatike, 100 milioni. Kjo është një dritë maramense madhe, në gjatë. Është 1 meter e 34 cm e gjatë. O vetëm një shumë 3-dimensionale makinës, që e ma në funde konfuzon edhe trupin e makinës. Ato është edhe spoileri, këtu më rrëpa. Pak apërshime pak vjetë. Dhe, kjo është logo. Kjo është logo. Që do një të zoomoj.
ma shumë shkort o shumë logjikshme po shivet janë dy krenat e Shqiptaris dhe krat e Shqipojës. Shqo që e amo shumë e modernizuar. Kjo është një fakt direkt në planqë, në plancha makines, në trup makines e instaluar, edhe shivet që është në deflektimi i dritës në karoseri. Në mod që shivet mirë realistike që si do tjetë edhe në bazë dritës. Unë është përse që i bajuve si cili krenar, se kjo është cilimi im, edhe më duhet suportimi shqiptarve në ekstrem. Financiar kur dëna e me investu Kocef dhe tim, ne e lijojmë ama o deselektim ma pako mundësi, po qa më duhet mu morale? Qa e energi për juve shqiptarve, se dejta një nuk më kalon vetëm, edhe se këmë dje vetëm, shalën nuk më leni vetëm. Se me energi t'ju ajo në mbushna, mramje flej që to 4 orët mija, se vetëm 4 orët flej natën, qohëm edhe vazhdojmë.